Ndërsa në territorin shqiptar numërohen në total 427.000 objekte pa leje, Drejtoresha e Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit Dallëndyshe Bici thekson se çdo objekt që mbetet jashtë procesit të legalizimeve do të merret në shqyrtim nga inspektorët e kësaj strukture. Në një intervistë ekskluzive për një report, kreu i KMT-s shpjegon kategoritë e objekteve më të ekspozuara ndaj rrezikut të prishjes. Sa për numrin e përgjithshëm të ndërtimeve të paligjshme, Bici sqaron se nuk mund të flitet ende për një shifër të saktë, pasi sa më thellë shtyhet shqyrtimi i KMT-s në terren, aq më shumë shtohet numri i tyre. Kreu Inspektoriatit shpjegon në intervistë detajet e operacioneve në terren të IKMT-s, që nga sinjalizimet për praninë e objekteve pa leje, te rakordimi me institucionet e tjera si dhe te afatet ligjore, që duhet të respektojnë pronarët për të vërtetuar ligjshmërinë e ndërtimeve. Zonja Bici, vetëm pak ditë më parë, institucioni juaj ndryshoi emrin nga Inspektoriati Ndërtimor Urbanistik Kombëtar në Inspektoriatin Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit. Nga çfarë dhe nga kush duhet mbrojtë ky territor, zonja Bici? Po, është e vërtet, ndryshimet legislative që bën në ligjin organik të inspektoriatit, shoqëruar edhe me ndryshimet në Kodin Penal, sollën edhe një ndryshim të ri dhe në emrin e inspektoriatit, nga Inspektoriati Ndërtimor Urbanistik Kombëtar në Inspektoriat Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit. Çfarë ka parasysh ligjvënësi me ndryshimin e emrit? Tashmë kemi të bëjmë me një orientim drejt mbrojtjes së territorit, një orientim të qytetarëve drejt lejeve mbi bazën e planeve të miratuara. Kjo ka parasysh domethënë që jo vetëm ta kontrollojmë territorin nga ndërtimet e paligjshme dhe nga ato që kemi gjetur, pasur parasysh që informaliteti në Republikën e Shqipërisë tashmë e kemi gjetur një shkallë katastrofike, po dhe orientimi drejt kontrollit, mbrojtjes dhe parandalimit të tyre. Po nga kush duhet mbrojtur, zonja Bici? Nga subjektet të cilët guxojnë të ndërtojnë në mënyrë të paligjshme, pa respektuar ligjet e urbanistikës në territorin e Republikës Shqipërisë. Ka akoma subjekte që e kërkojnë këtë? Kemi një frenim të ndërtimeve të paligjshme ose të ndërtimeve pa leje. Megjithatë, ka dhe nga ata që guxojnë të shkelin ligjin, jo vetëm në fushën e urbanistikës, por në çdo lloj fushe tjetër. Për këtë jemi ne të mbrojtje të territorit, janë dhe masat shtrënguese që ka parashikuar ligjvënësi në Kodin Penal për ndërtimet e paligjshme. Vetëm përpara 2 javësh u mbyll zyrtarisht procesi i vetdeklarimeve të ndërtimeve pa leje. A luiznin disa dalje publike u bëri thirrje që të shfrytëzonin ditët e fundit për të vetdeklaruar sepse nuk do të kishin më shans pas kësaj date. Plus kësaj, a luizni bëri me dije se këta persona që nuk vetdeklaronin rrezikonin. Aluizni është një ndër institucionet të cilën ne bashkëpunojmë për ditë. Në momentin që ato nuk do janë në kushtet e legalizimit, në momentin që ato nuk do të kualifikohen për legalizim, të gjitha ato objekte do të konsiderohen të paligjshme. Është e vërtetë që ka patur një thirrje, disa herë madje kam qenë edhe një herë në krah të zotit Lame për të thirrur për t'u nënshtruar procesit të legalizimit. Të gjitha ato objekte të cilat kanë ngelur jashtë këtij procesi dhe të gjitha ato objekte të cilët nuk janë në kushtet e legalizimit, atëherë do të jenë objekte inspektoriatit për të prishur. Cilët rrezikojnë më shumë? Nuk ka më shumë ose më pak. Objekti është i ligjshëm ose është i paligjshëm. Mund të na përshkruani via trasha çfarë shkeljesh duhet vëren një objekt që të bëhet subjekt shqyrtimi nga INUK? Një objekt shqyrtimi nga INUK është një objekt i cili ka shkelur të gjitha kushtet e zbatimit të ligjit në fushën e urbanistikës. Është një objekt i cili nuk ka asnjë lloj titulli pronësie, është një objekt i cili nuk është në procesin e legalizimit, është një objekt i cili nuk është i kthyer nga Agjencia e Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, është një objekt i cili nuk është i regjistruar në zyrat e regjistrimit të pasurive paluajshme, është një objekt i cili nuk ka një leje ndërtimi nga institucionet vendore, bashkitë apo komunat. Është bërë deri në këtë moment një vlerësim i numrit përgjithshëm të ndërtimeve të paligjshme në gjithë territorin, zonja Bici? Informaliteti në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë është shumë i lartë. Sa më shumë ne prishim dhe hym nga rrugët kryesore në rrugë më të ngushta, aq më shumë thellohet dhe numri dhe aq më shumë thellohet dhe informaliteti. Nuk është se kemi një shifër të saktë, duke pasur parasysh domethënë që për ditë përballemi me ndërtime të paligjshme të reja, të fshehura. Megjithatë, inspektorët e inspektoriatit janë çdo ditë në territor për të verifikuar dhe më pas për të arritur deri në një shifër të saktë.
Me çfar tipologjie shkeljesh hasni më së shumti? Me çfarë jeni përballur më së shumti gjatë kësaj periudhe? Shkeljet janë nga më të ndryshmet, nga objekte komplet pa asnjë lloj leje ndërtimi, komplet të palishme, dhe nga ato objekte të cilat ka një nismë në organe të cilët janë, siç është organi i aluizmit, një vetdeklarim, që më pas do kualifikohet ose jo dhe do kalojnë në objektin e inspektoriatit. Folët pak për numër shumë të madh objektesh informale. Këto keni një database apo i zbuloni gjatë shqyrtimit në terren? Përveç databaseve që kemi në zyret tona, inspektoriati ka dhe natyrën e terrenit. Shifrat e zyrës ballafaqohen me shifrat e terrenit dhe për fat të keq, domethënë janë ato të terrenit të cilat na shtojnë numrin e shifrave të zyrës. Sa më shumë, sa më thellë hyrni. Hym në terren, sa më thellë hym në zona dhe më të thella, përveç atyre me rëndësi kombëtare, si objekt kryesor i inspektoriatit, aq më shumë shtohet i formaliteti. Shifrave të zyrës ju shtohet dhe shifrat e terrenit. Megjithatë, kjo lloj përplasje sjell një zbardhje më të saktë të ndërtimeve pa leje. Si përzgjidhni zonat ku cilat merrni në shqyrtim? Keni sinjalizime, shkoni vetë në terren, çfarë ju nxit që të niseni dhe një zonë dhe ta merrni në shqyrtim? Ne operojmë i bazën e një plani të miratuar paraprakisht. Megjithatë, inspektorët janë në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Përveç planit të miratuar që është ai që zbatohet hap pas hapi, si edhe denoncimet të cilat vinë në zyrat e marrëdhënieve publiku në inspektoriat. Në të dyja rastet janë iniciativa e denoncimeve të qytetarëve, është e kontrolli në territor që bëjmë ne nëpërmjet punës tonë. Në cilat qarqe ose qytete është përqendruar më së shumti puna e IKMT, zonja Bici? Deri tani, nga 6 muaj që jam në krye të këtij institucioni, është ndërhyrë në qytetin e Durrësit, në qytetin e Korçës, në qytetin e Pogradecit, në 2 faza. Faza e parë që ishte lirimi nga ndërtimet pa leje, pastaj faza e dytë që ishte në zbatim të projektit të qeverisë për pastrimin dhe rehabilitimin e Bregliçinit të Orit, Lim Pogradec. Kemi ndërhyrë në qytetin e Lushnjës, aktualisht prej 10 ditësh po punojmë në qytetin e Vlorës. Megjithatë, asnjë ditë nuk kemi lënë jashtë vëmendjes tonë kryeqytetin. Që nga dita e parë dhe në vazhdimsi, ne jemi qepur ndërtimeve pa leje në kryeqytetin e Republikës. Kemi numër masiv ndërtimesh pa ligjshme në kryeqytet. Ky është edhe shkaku që ne asnjë ditë nuk e kemi pushuar punën në qytetin e Tiranës, pasi dhe numri i ndërtimeve të paligjshme në qytetin e Tiranës ka qenë shumë i lartë krahasimisht me qytetet e tjera. Zonja Bici përmendët Shqipërinë e Mesme dhe Jugun. Akoma nuk keni nisur punën deri? Sigurisht që kemi inspektuar dhe vazhdojmë të inspektojmë edhe në pjesën tjetër të Republikës Shqipërisë, pasi ne nuk e ndajmë në veri dhe në jug, por duhet kemi parasysh dhe një gjë që këto janë qytete të cilët po përgatiten edhe për një sezon turistik bregdetar, jo pa lënë dhe pa anashkaluar turizmin malor, i cili është shumë prezent në Shqipëri, por edhe shkalla i formalitetit në këto qytete shumë e lartë krahasimisht me atyre që janë në Alpet e Shqipërisë. Shumë shpejt do jemi në veri të Shqipërisë. Unë besoj që brenda një muaji mund të jemi në qytetin e Dibrës. Keni denoncime, siç përmendët, keni denoncime për ndërtime pa leje në veri? Kemi denoncime, por janë më të ulta dhe kjo i përgjigjet edhe shkallës së informalitetit, sepse sa më i ulët shkalla e informalitetit, besoj që shkojnë krahasimisht me denoncimet e ndërtimeve pa leje. Por kjo nuk do të thotë që ne nuk e kemi në kontroll territorin në veriun e Shqipërisë. Kemi qarqet tona, të cilat funksionojnë për ditë atje. Por edhe kjo mbi bazën e planeve. Kemi patur një plan që kemi zbatuar në këto rrethe, dhe kemi një plan tjetër që do vazhdojnë në rrethet e tjera të Republikës. Të flasim pak për kuadrin e madh pronës, zonja Bici. Ja u kam bërë këtë pyetje edhe disa kolegëve tuaj që drejtojnë institucione cilat kanë bënë me IKMT. Deri në vitin 2012, nuk e di si është gjendja pas këtij viti, pasi s'kam dhëna të sakta, në Shqipëri kanë çështja e pronës është rregulluar me 16 ligje, ndërkohë që kanë qenë 8 institucione të cilat kishin drejt të jepnin titull pronësie. Çfarë ka prodhuar kjo për Inukun? Kjo mbivendosje ligjesh dhe institucionesh të cilat jepnin titull pronësie?
Ne nuk ndërhyjmë në kompetencat e institucioneve të tjera, ato kanë objektin e tyre të përcaktuara me ligjet e tyre organike. Është shumë e vërtetë që çështja promonave është shumë sensitive në Republikën e Shqipërisë, pavarësisht se është drejt zgjidhjeve si nga institucionet kolege apo paralele, ne ndërhyjmë vetëm në ato raste që janë objekte e ligjit tonë organik, që kemi të bëjmë me objekte të pastra të paligjshme. Por zonja Bici, ju mund të shkoni tek një objekt i cili është titulli pronësisë i cili është dhënë prej një prej këtyre 8 institucioneve. Në asnjë rast inspektoriati nuk ndërhyn në ato objekte të cilat kanë një titull pronësie të fituar nëpërmjet legjislacionit të mëparshëm. Ne kemi një vazhdimsi institucionesh, nuk është se u ndërprer institucion dhe për shkak të ndryshimeve legjislative. Titulli i pronësisë është një titull i cili fitohet dhe trashëgohet. Kështu që nuk është rasti që inspektoriati të ndërhyjë, duke shkelur kompetencat e institucioneve të tjera, duke shkelur ligjet e tjera organike të tyre. Ne ndërhyjmë vetëm në rastin kur jemi të bindur që nuk kanë një titull pronësie të fituar në një nga mënyrat të cilat i lejon legjislacioni në Republikën e Shqipërisë. Sa ekziston rreziku që IKMT të prish një objekt i cili është në proces legalizimi nga Aluizni, apo i është njohur drejta e kompensimit nga AKKP, apo është regjistruar në hipotekë? Bashkëpunimi është i përditshëm, është fluent. Ne në asnjë rast nuk marrim masat për prishjen e ndërtimeve të paligjshme pa patur një përgjigje të saktë nga institucioni paralel që është ai i Aluizmit. Kemi qenë gjithkohës në bashkëpunim dhe do të vazhdojmë të jemi. Kemi qenë gjithkohës në krah të përthirrjen e qytetarëve për të nështruar procesit të legalizimit dhe nëse do të marrim një vendim që është vendimi i dënimit për prishje ashtu siç e përcakton legjislacioni, do jetë mbasi të kemi marrë një përgjegjësi zyrtare nga institucioni i Aluizmit që ky objekt nuk është në kushtet për të legalizuar, për të kualifikuar për legalizim. Si funksionon zonja Bici? Ju e shqyrtoni një objekt dhe ju rezulton i paligjshëm. Me kë akordoni që të arrini përfundimin që ky është vërtet i paligjshëm dhe duhet prishur? Pasi kemi ezauruar në mënyrë shkresore me të gjitha institucionet të cilat regjistrojnë titujt e pronësisë. Këtu kemi parasysh institucionin Aluiznit, kemi parasysh zyrat e regjistrimit të pasurive të paligjshme, kemi parasysh edhe institucionet e planifikimit, sepse janë ata të cilët japin leje të ndërtimit. Ka patur raste kur ka qenë e vështirë, sidomos për këtë rastin e fundit, megjithatë në atë kohë jemi drejtuar te subjektet që në mënyrë se në fakt në fund të fundit i takon subjektit barra e provës për të vërtetuar ligjshmërinë e objektit të cilit ai posedon. Por vendimi i fundit, që është vendimi final, është mbasi e zaurohen të gjitha këto institucione që unë si përmenda. Sa kohë i jepni një subjekti që ti grumbulloj këto prova dhe t'ja u paraqesi? Fatet janë njësoj për gjithë institucionet, janë të parashikuar në kodin e procedurës administrative, janë afat të cilët i lihet kohë subjekti që të provoj ligjshmërinë ose në pamundësi jo të pronës së tij. Po, sepse mund të ndodhi që i duhet një dokument nga hipoteka, po hipoteka ka termat e vet kohor për të lëshuar një dokument. Nuk rrezikon gjatë kësaj periudhe ju të ndërhyni? Jo, sepse paralelisht subjektit, edhe ne kemi marrëdhëniet tona institucionale. Ne nuk mund të arrijmë në një vlerësim për të prishur objektin përkatës, pa marrë përgjigje nga zyrat e regjistrimit të pasurive të paligjshme, nga institucionet vendore në rastin kur ato na përgjigjen, si dhe nga zyrat e Aluiznit. Me thënë, paralelisht me subjektit, ne mbrojmë dhe punën tonë. Në asnjë rast nuk ka ndodhur që Aluizni të ketë prishur një objekt dhe të ketë mësuar më pas që nuk duhet prishur ai objekt? Absolutisht jo? Nuk jam në dijen të ndonjë rasti të tillë. Cili është raporti i IKMT me planet rregullatore, sepse Aluizni për shembull ka ngërë shumë madh me planet rregulluese. Inspektoriati nuk është një institucion strategjik politik bërës. Inspektoriati është një institucion zbatues. Ne jemi hapi i fundit. Pavarësisht se kemi qenë të përfshirë në grupet pune për shumë plane rregulluese apo për shumë vendime qeverie në ndihmë, pasi ne bashkëpunojmë me gjithë institucionet tek pulës së qeverisë, ne nuk kemi ato të cilët bëjnë plane të rregulluese. Në aty ku ka shtëpia, aty ku ka shkolla dhe ka plane qeverie për projekte zhvillimi që nuk janë vetëm për këtë rrugë, por që janë për gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, ka plane sistemimi, ka plan ka shpronësime dhe më pas ne jemi faza e fundit, faza e ekzekutimit. Do të thënë politika bëhet nga institucione të tjera. Ne bashkëpunojmë, ne ndihmojmë njëri tjetrin, por në fakt në fund ne zbatojmë atë që është zbardhur nga një vendim qeverie.
Ka edhe një debat mjaft fort politik lidhur me aktivitetin e INUK deri dje dhe IKMT për zgjedhjen selektive të ndërtimeve që prishen. Ka akuza sidomos nga opozita që zgjidhen në bazë përkatësie partijake, në bazë interesesh. Cili është qëndrimi juaj? Nuk besoj se kjo është e vërtet, ne jemi në prag fushate dhe më shumë e drejtë që opozita të përdori akuzat të tilla ndaj institucioneve, duke konsideruar si një institucion që po punon në mënyrë mjaft të mirë, nuk merrem fare me selektimet apo me ato që çfarë baltos opozita, unë merrem me punën time të përditshme në zbatim të legjislacionit që ka përpas ky institucion. Kam përshtypjen se paraardhësi juaj është brenda një çështje penale aktualisht, lidhur me pozicionin e tij në atë post përpara jush. Janë organet kompetente, janë organet e prokurorisë të gjykatave, ata që vendosin mbi të drejtën e asaj akuze ose jo. Unë nuk mund të shprehem për ta, janë organe kushtetuese, të cilat kanë të drejtën e tyre të vendosin nëse ka patur të drejtë akuzuesi apo i akuzuari që është paraardhësi. Drejtoni një institucion i cili aktualisht haset në presione shumë të mëdha. Siç e tham, paraardhësi juaj është në ndjekje penale. E ndjeni edhe ju këtë presion? Unë parimi im i punës që nga mëngjesi deri në orët e vonë kur e mbyll punën është në respektim të ligjit dhe në zbatimin e këtij ligji në të mirë të qytetarëve dhe të gjithë territorit të Republikës së Shqipërisë. Sigurisht që ka përplasje, sigurisht që ka akuza dhe kundër akuza, por prandaj ne nuk kemi institucion i vetëm, kemi edhe institucione të tjera të pavarura, që janë organet e prokurorisë dhe gjykatës, të cilët nëse vendosin mbi ligjshmërinë e akuzave të tilla. Presione mund të ketë nga më të ndryshmet, to mbase të bëjnë edhe më të fortë, por në qoftë se do udhëhiqemi nga parimi i zbatimit të ligjit, besoj që edhe presionet bien. Nuk e di sa do të mund të më jepni një përgjigje lidhur me një pallat 11 katësh në Vlorë, i cili gjithashtu është përfshirë në debate, i cili shkaktoi edhe arrestimin e kryetarit të Bashkisë Vlorës. Ky pallat është në radarët e INUK? E IKMT? IKMT është vazhdimi i INUK, kështu që nuk ka problem. Ne jemi organi i fundit. Ne do veprojmë mbasi të shprehet organi i prokurorisë apo nëse do vendoset që ta çojë në organin e gjyqësorit. Ato pjesë të debateve politike nuk mund të përfshihem sepse unë drejtoj një institucion shtetëror, që besoj që jam tu për shkak të profesionalizmit. Nëse do vendosi prokuroria apo gjykata një vendim për ekzekutimin me dënim të përprishme të këtij pallati, sigurisht që ne do të ekzekutojmë të gjitha vendimet e gjykatave, ashtu siç kemi bërë deri tani. Kur mendoni se nga termi i IKMT do i hiqet fjala mbrojtje e territorit dhe nuk e di do të përfshihet një term tjetër që mund të jetë studimi apo kontrolli apo mbikëqyrja e territorit? Sepse mbrojtja është pak shqetësuese. Ne do vazhdojmë ta mbrojmë territorin deri në momentin kur të arrijmë në ndërtimin e fundit të palishëm. Pastaj besoj se nuk të kemi nevojë më për mbrojtje të territorit, por do kemi nevojë për zhvillime, për plane rregulluese, për strategjira të cilët do të japin një pamje tjetër gjithë territorit të Republikës së Shqipërisë. Po deri në këtë moment, që shpresojmë të jetë i afërt, ne do vazhdojmë që të jemi në mbrojtje të territorit të Republikës së Shqipërisë. Dhe këtu nuk kam parasysh vetëm ndërtimet pa leje. Ne nuk mbrojmë territorin vetëm nga ndërtimet pa leje. Ne mbrojmë ujin, ne mbrojmë detin, nga inertet, nga shfrytëzimi i tyre. Mbase flitet për ndërtimet e palishme, pasi kjo është më e prekshme, më e pashme. Por territori i Republikës së Shqipërisë nuk është fatmirësisht nuk është i përpër vetëm nga toka. Kemi edhe lumin. Fusha e veprimit është shumë e gjerë. Fusha e veprimit është shumë e gjerë dhe fusha e mbrojtjes është shumë e gjerë dhe e përditshme. Dhe jo më pak e rëndësishme, por për shkak se është shumë më e pashme, shumë e dukshme pjesa e objekteve dhe ndërtimeve të palishme, kjo nuk do të thotë që duhet të lëmë pas dorë lumen, të cilët janë burime tona natyrore të falura nga Dhe ata duhen mbrojtur, ne i mbrojmë për ditë. Janë për të mbrojtur? Janë për të mbrojtur dhe ne mbrojmë për ditë. Çfarë? Mbase po të kalojë kjo faza e emergjencës, kjo faza dhe kjo emergjencë ka ardhur vetëm për shkak të informalitetit të madh, të kaosit që i është bërë territorit në Republikën e Shqipërisë. Kur mendoni se s'do të kemi më ndërtimet paligjshme në Shqipëri? Unë mendoj që është frenuar shumë
informalitetin në Republikën e Shqipërisë, qytetarët po orientohen drejt të lejeve të miratuara, edhe kjo jo vetëm falë inspektoriatit i cili është përdit në territor dhe po bën punën e përditshme, po bën ato punë që duhet ishte bërë prej kohësh. Nëse kjo punë duhet ishte bërë nga gjithë paraardhësit tanë, atëherë nuk do ishim në këtë shkallë informaliteti. Na vjen në ndihmë dhe diçka tjetër, na vjen ndryshimet e kodit penal në Republikën e Shqipërisë. Këto janë masa shtrënguese, të cilat nuk kanë parasysh që të mbushim burgjet me të dënuar për ndërtime të paligjshme, po janë masa orientuese dhe frenuese. Kjo besoj që do t'i çoj qytetarët drejt zyrave të planifikimit, qoftë në tokën e tyre, aq më keq në tokën e tjetrit. Ata duhet të orientojnë dhe të ndërtojnë mbi bazat e planeve të miratuara, që dhe ne mos kemi më informalitet në Republikën e Shqipërisë. Ju falenderit për kohën tuaj, zona Bici. Ju falenderit juve.